Levitiku, kapitulli 25. Dhe Zoti foli Mojsiut në malin Sinai, duke i thënë: Folu bijve të Izraelit dhe u thuaj atyre: Kur do të hyni në vendin që unë po ju jap, toka do të respektojë një shabat pushimi për Zotin. 6 vjet me radhë do të mbjellësh arën tënde, 6 vjet me radhë do të krasitësh vreshtin tënde, do të mbledhësh prodhimet. Për viti 7 do të jetë një shabat pushimi për tokën, një shabat për nder të Zotit. Nuk do të mbjellësh as arën tënde, as do të krasitësh vreshtin tënd. Nuk do të korrësh atë që rritet vetvetiu në prodhimin tënd, dhe nuk do të vjellësh rrushin e vreshtit të pakrasitur. Do të jetë një vit pushimi për tokën. Ajo që toka do të prodhoj gjatë shabatit të saj, do të shërbesi ushqim për ty, për shërbëtorin ose shërbëtoren, për punëtorin tënd dhe për të huajin, me një fjalë për ata që banojnë me ty, për bagëtin dhe kafshët që ndodhen në vendin tënd. Tërë prodhimi i saj do të shërbesi ushqimi tyre. Gjithashtu, do të llogarizesh për vete 7 shabate vitesh, 7 herë 7 vjet. Këtë 7 javë vitesh do të bëjmë për ty një periudhë prej 49 vjetësh. Ditën e 10 të muajit të 7 do t'i biesh burisë. Ditën e shlyes do të bëni që të bjerë buria në të gjithë vendin. Dhe do të shenjtëroni vitin e 50 dhe do shpallni në vend lirin për të gjithë banorët e ti. Do të jetë për ju një jubile. Se cili prej jush do të kthehet në pronën e vetë dhe se cili prej jush do të kthehet në familjen e vetë. Viti 50 do të jetë për ju një jubile. Nuk do të mbillni dhe nuk do të korni ato që rritet vetiu dhe nuk do të vini vreshtat e pakrasitur, sepse është jubileu. Ai do të jetë i shenjtë për ju. Do të ani prodhimet që ju japin arat. Në këtë vit të jubileut, se cili do të kthehet në pronën e vetë. Në rast se shisni diçka fshinjë tuaj, ose blini diçka nga fshinjë juaj, nuk do t'i bëni asnjë të padrejt njëri tjetrit. Do të blesh nga fshinjë yt në bazë të numrit të viteve që kanë kaluar mbas jubileut, dhe ai do të të shesë në bazë të numrit të viteve të kojes. Sa më tepër vite mbeten, aq më tepër do ta ngresh çmimin. Sa më pak vite mbeten, aq më shumë do ta ulësh çmimin, sepse ai të shet në bazë të numrit të korrjeve. Asnjë nga ju të mos dëmtoj fshinjën e tij, por të keni frikë nga Perëndia juaj, sepse unë jam Zoti, Perëndia juaj. Ju do të vini në zbatim statutet e mia, do të respektoni dekretet e mia dhe do t'i zbatoni. Kështu do të banoni të sigurt në vendin tuaj. Toka do të prodhoj frytet e saj dhe ju do t'i hani sa të ngopeni dhe do të banoni të sigurt në të. Por në rast se thoni, çfarë do të ham vitin e 7, po nuk mbollëm dhe nuk korrëm prodhimet tona? Unë kam urdhëruar që bekimi im të vi mbi ju vitin e 6 dhe ai do t'ju jap një korrje që do të mjaftoj për 3 vjet. Kështu vitin e 8 do të mbillni dhe do të hani nga korrja e vjetër deri në vitin e 9. Do të hani nga korrja e vjetër derisa të vijë reja. Toka nuk do të shiten për gjithnjë, sepse toka është imja, sepse ju jeni të huaj dhe qira marrës tek unë. Prandaj në të gjithë vendin që keni pronë do të jepni të drejtën e shpengimit të tokës. Në qoftë se të vëlla bëhet i varfër dhe shet një pjesë të pronës së tij, ai që ka të drejtën e shpengimit, i afërti i ti më i ngushtë, do të vi dhe do të shpengoj atë që vëllai i ti ka shitur. Dhe në qoftë se dikush nuk ka njeri që të mund të shpengoj pronën e ti, por arrin të gjej vetë shumën e nevojshme për shpengimin, do të numëroj vitet që kaluan dhe do t'i jap blerësit shumën e viteve që mbeten ende, dhe do të rifitoj kështu pronën e ti. Por në qoftë se nuk është në gjendje ta shpengoj pronën e ti, ajo që ka shitur do të mbetet në dorë të blerësit deri në vitin e jubileut. Atë vit do të shpengohet dhe do të kthehet në zotërim të ti. Në rast se dikush shet një shtëpi në një qytet të rrethuar me mure, ai ka të drejtë ta shpengoj gjatë një viti të tërë mbas shitjes së saj. E drejta e shpengimit gjatë një vit të tërë. Por në qoftë se shtëpia që ndodhet në qytetin e rrethuar me mure nuk është shpenguar pas se të ketë kaluar një vit i tërë, ajo do të mbetet për gjithnjë pronë blerësit dhe trashëgimtarëve të tij. Nuk do të shpengohet me rastin e jubileut. Shtëpitë e fshatrave të parrethuara me mure do të konsiderohen përkundrazi si tokë bujqësore. Mund të shpengohen dhe me rastin e jubileut do të jenë të shpenguara. Për sa përket qyteteve të leviteve, levitët do të mund të shpengojnë gjithnjë shtëpitë të qyteteve që ishin pronë e tyre. Në rast se pastaj dikush blen një shtëpi nga levitët, shtëpia e shitur në qytet që është pronë e tyre do të shpengohet vitin e jubileut
sepse shtypit e qyteteve të leviteve janë pronë tyre, në mes të bijve të Izraelit. Por tokat e kullotës e qyteteve të tyre nuk mund të shitan, sepse janë pronë përjetshme e tyre. Në rast se vëllai yt varfërohet dhe ndodhet ngushtë në mesin tuaj, ti do ta përkrahësh të huaj dhe si mik që mund të jetoj pranë teje. Mos nxit nga ai asnjë përfitim ose dobi. Por ki fri nga Perëndia yt dhe vëllai yt do të jetoj pranë teje. Nuk do të japësh ua paratë tua me kamat, as do të japësh ushqimet të tua për të nxjerrë ndonjë përfitim. Unë jam Zoti, Perëndia juaj, që ju nxori nga vendi i Egjiptit, që t'ju jap vendin e Kanani dhe që të jem Perëndia juaj. Në rast se vëllai yt që jeton pranë teje, bëhet i varfër dhe shitet e ti, nuk do ta detyrosh të shërbej si skllav, por do të rri pranë teje si argat dhe si mik. Do të shërbej deri në vitin e jubileut. Atëherë do të largohet prej teje, ai dhe bitë e ti, dhe do të kthehet në familjen e ti. Kështu do të rifitoj pronën e etërve të ti. Sepse ata janë shërbëtorët e mi, që unë i kam nxjerrë nga vendi i Egjiptit. Nuk duhet, pra, të shiten si shiten sklavërit. Nuk do të asundosh ma shpërsi për të kesh frikë Perëndin tëndë, sa për sklavin dhe sklavin që mund të kesh, do t'i marrësh nga kombet që ju rrethojnë. Për tyre do të blini sklavin dhe sklaven. Mund të blini, gjithashtu, sklavër ndër bitë të huajve që jetojnë midis jush dhe midis familjeve të tyre që gjenden midis jush dhe që kanë lindur në vendin tuaj. Ata do të jenë prona juaj. Dhe mund t'u alini si trashgimi bive tuaj pas jush si prone tyre. Mund të shfrytëzoni si sklavë për gjithnjë. Por, sa për vëllezrit tuaj, bitë e Izraelit, askush nuk do të sundoj mbi tjetrin me ashpërsi. Në rast se një i huaj që jeton pranë teje pasurohet, dhe vëllai që jeton pranë ti varfërohet, dhe shitet të huajt ose miku që ndodhet pranë teje, ose dikujt nga familja e të huajt, pas shitjes së tij, mund të shpengohet përsëri. Mund ta shpengojë një nga vëllezrit të tij. Mund ta shpengojë ungji i tij ose biri ungjit të tij. Mund të shpengohet nga një i afërt i po atij gjaku, ose po të ketë mjetet, mund të shpengohet vetë. Do të bëj llogarinë me blerësin e tij, që është për vitin që u shit atij deri në vitin e jubileut. Dhe çmimi që do të paguhet do të llogaritet në bazë të numrit të viteve, duke i vlerësuar ditët e tij si ato të një argati. Nëse mbeten ende shumë vjet, do ta paguash shpengimin e tij në bazë të numrit të tyre dhe çmimit me të cilin që e bler. Po të jetë se mbeten vetëm pak vite për të arritur në jubile, do ta bëj llogarinë me blerësin e tij dhe do ta paguaj çmimin e shpengimit të tij në bazë të pak viteve që kanë mbetur. Si argat le të mbetet bashkë me të Zotin një vit pas tjetrit, por ky nuk do ta trajtoj me ashpërsi përpara syve të tu. Dhe po nuk u shpengua me asnjë nga këto mënyra, do të lihet i lirë në vitin e jubileut, ai dhe bitë e tij. Sepse bitë e Izraelit janë shërbëtorët e mi. Janë shërbëtorët e mi që i nxorën nga vendi i Egjiptit. Unë jam Zoti, Perëndia juaj.